Për dialogun kanë folur edhe presidenta Vjosa Osmani, kryeministri Albin Kurti dhe kryetari LDK-s Lumir Abdigjiku me nën sekretarin e shtetit për politikë jashtme dhe siguri në Ministrinë e Jashtme të Finlandës Kai Sauer. Sa i përket dialogut, presidenta Osmani tha se duhet të rezultoj me marrëveshje të detyrueshme e cila e siguron njohjen e pavarësisë së Kosovës dhe i hap perspektivë rajonit për integrim në BE. Ndërsa shefi i qeverisë tha se tashetutje do të jetë një kapitull i ri i dialogut të mirë përgatitur dhe me parime, i cili do t'i trajtojë marrëdhëniet mes dy shteteve dhe do të sjellë njohjen reciproke.